prodhoi futboll ekipin kombëtar më rrëmbës, më mërë më rrasë të kjo. Kjo është mënyrë për t'ju shmangë debatit kjo. A bërë i golin se bërë i golin. Si ishte fsheje, fsheje gjëndjes. Një sekundë. Unë pashë, aji ekipi që shqidoj golin në minutë. I bëri tre pasa bashkë. Shkoj një aksion me mendim të porte kundërshtarit. Po kjo është që organizim total, si mund mos bëhet një ndeshje organizuar futbolit. Kjo është katastrofë teknikisht. Zhupa, ja që të gjërë. Katastrofë teknikisht. Katastrofë është fjallë e madhe. Ju, dakor, qëko, Aldiu është lojtari e ekipit kombëtar, për në është rritur, është lojtari e ekipit kombëtar. Mendimit, a i thotë... Nuk përlujme me Portugalin që lunë shumë mirë me qarkullim topi, dhe dakor, jemi ata në mësim për qarkullimin e këtë. Po luajmë me ekip barabart me ne, si ekip. Me barabart, minutën 90 e barabart. Si emra, minutën 92, u mbet ndeshën.